Njërin prej tyre kemi përmendje disa herë me mysafirët tonë dhe thjesht ata ishin falendëruz shumë për kontributin që mysafiri që kemi në studio ka dhënë, edhe për organizimin, po në vazhdimsi për mjekësinë e Kosovës edhe për kirurgët e Kosovës. Në veçanti është Rifat Latifi, kryetar i Kolegjit të Kirurgëve të Kosovës. Mirëmëngjesim, doktor. Mirëmëngjes. Faleminderit që erdhat, shumë kënaqësi që ju kemi në studio. Faleminderit, faleminderit për ndihmën tuaj me hap lajmin për Kolegjin e Kirurgëve të Kosovës. Na veç për krym detyrën. Edhe sikurse edhe ju. Ju po japni një kontribut shumë të madh, sigurisht ato që e thash për mjekësinë e Kosovës është shumë e rëndësishme, mos më menduaj për vete, kur arrin në nivele të larta, më menduaj për tjerët që janë atje diku. Absolutisht. Edhe është me ne edhe kirurgu i përgjithshëm Eqrem Shala, që është sekretari i Kolegjit të Kirurgëve, apo jo? Mëngjes i mirë se erdhët. Na vini nga Prizreni dhe ju e ushtroni detyrën atje. Po, ju faleminderit shumë. Puna jonë është një punë, është si sekretar një sfidë e madhe. Po, ju faleminderit të thirrni që na keni bërë ju për propagandimin e punës tonë që e bëni. Po, me kënaqësi sigurisht. Flas fillimisht me zotërin Latifi, na tregu pak për gjithë opinionin publik që nuk ju njeh. Kush jeni ju dhe çfarë bëni? Unë jam kirurg i përgjithshëm, traumatolog, kam marrë fakultetin e mjekësisë këtu në Prishtinë, ndërsa specializimin e kam marrë në Yale University, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e tash jam kryeshef i kirurgjisë për 10 spitale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York. Shumë mirë. Po më duket si kam marrë në një Prishtinë të vogël në New York. Imagjinoje, Prishtinë ke kryer universitetin, pastaj ke vazhduar atje. Kjo është një arritje shumë e madhe, sepse shumica prej njerëzve thonë me përfundu fakultetin e mjekësisë në Kosovë dhe me shku jashtë, duke si një jetë e humbën. Po në kur dënë, edhe mund është me arritë apo jo? Absolutisht, edhe ndoshta kur kom shku në para disa vjetëve, kom shku në vitin 1985, ka qenë pak ma rallësi. Dhe më ndryshe, po. Ka qenë pak më ndryshe, po sëtë. Ne kemi plët e plët vajza e djemë të që ka marru fakultetin në Prishtinë, ose që janë prej Kosovës, kanë shkuë, kanë marru fakultetin në dikon, që tash po këthejen në falë Kolegjit të Kirurgëve të Kosovës me këthyja trunin kirurgjik në Prishtinë. Kjo është shumë e rëndësishme. Absolutisht. Ne edhe sot e kemi të paktën 10 kirurgë prej Bosnjës, prej Austrisë, prej Zvicrës, prej Gjermanisë, prej Shtetet e Bashkuara të Amerikës, post me edhe tjertë, që e në këthy me dhoni gjërata, me ndo ekspertizin në tyne. Në kongres. Po, e përtasë pak për kongresin, po pakës më vonë, po du me thonë, po me vazhdo atë që ju pyti dhe Delfina, është jashtë zakonisht e rëndësishme, doktor, me rujtë këtët njerëzillëkon, që jo shumë arrinë me bo për gjatë jetës e tyne, si dhe mos kërë arrinë një farë nivelli në karjerën e tyre. E si dhe mos në profesionin e doktorit. Pra, me rujtë këtë njerëzillëkon edhe mandej mos me arru kushtje prej nga vjen edhe në përçka ki kalu. Ju dhe më thonë, këtë e keni pasë gjithmonë parasysh, apo jo? Se ju shohim që vini shpesh në Kosovë, e shpërndani këtë njohurinë për vojën, ndihmoni për kolegët e juaj, edhe ndjeni një farë lloj borxhi, obligimi, apo jo? Kur të harrojmë ne për nga jemi, edhe kush jemi, mos qofshëm. Nëse ne nuk e akthejmë borxhin tokës tonë, familjeve tona, shkollës tonë cilën në kemi dalë, atëre kemi problem madhë me vetë vetën. Ne jo që e kemi borxh, për kemi edhe detyrim me botë gjithë atë që mundimi. Kirurgët e Kosovës jenë matë mirë se une. Po unë këm pas mundësi matë mlaja. Tashtë na duhet me i gërshëtu këtë madhështin e kirurgët e Kosovës me atë eksperiencen tonë që kemi edhe në Gjermoni, edhe në Austri, edhe në Vizera, gjithë këndë dënë botë. Fakt, edhe një dje në hyrjet programit edhe në e thash edhe agroni u pajtu me mu që gjithë doktorët janë shumë të respektuar për profesionin që bënë. Por, kirurgët e kanë një respekt edhe më të veçantë. Sidomos nga ona ime, përshka kësë është një profesion kogja i mirë. Sidomos kur këj profesion, zotri Shala, ushtruat në kushte qëfar i kemi ne në Kosovë, apo jo? Me të vërtet, punën e kirurgut në Republikën Kosovës është një sfidë se neve na mungojnë shumë materialet kirurgjike. Nësot e kësa dite, ne punojmë me munges materialeve. Pacienti vjen e bjerë nënën, e bjerë babajnë, e bjerë thmiun e vetë për të operuaj, a i ka ngarkesin e vetë, ka, dhe më thonë, është orientum për të asheruar, por ne, kur të japim letrën që të blej gjërat që mungojnë në saltë operacionit, a i irritohet, nevrikoset edhe fajtor ne mjekët bimë për të gjërë. Êshtë shoshria jonë, shtetit du të këthet të ndijep ndim shëndetsisë, me të vërtet,
për gjitha sferave shëndetësine kanë lënë pak si mash, mangët dhe njerës të Kosovës tash i detyron të shkojnë jashtë. Ka raste shumë ekstreme ku njerës të dhe gjërat më të vleshme të shtëpisë i shesin për të siguruar banat për vetin që e kanë spital. Gjendja e shëndetësisë, sidomos e kirurgjisë është mjaft e rëndë në Kosovë, investimet janë të pakta, ato elementare. Shembull konkret nisot në spitalin e prezent plus mungojnë dorzat, mungojnë. Janë gjona tepër bazike apo jo, krejt bazike. Ai ka ngarkesë tjetër pacienti, por kur vjen kortizon dhe këto gale të tjera është ka po shkon. Në fakt atë që e tha doktori që ka profesionist mirë, ka kirurg mirë, ky tha me modesti tha që ka edhe më të mirë se unë në Kosovë. Është shumë e vërtetë që kemi profesionist mirë dhe sarë që po dalin jashtë mandej po dëshmojnë që vërtet kjo shkolla jonë e mjekësisë ka ditë me nxjerr profesionist të zot. So u apo mundsojnë juve këto kushte me tregu maksimumin e atyre njohurive që i keni. Vetë fakti që ne kur shkojmë jashtë shtetit Kosovës jemi të shkëlqyeshëm, kjo tregon që me të vërtetë ne Kosovë kemi kapacitet shumë më shumë se sa që në ofron. A ke pasur rastin me dalë jashtë, me shku jashtë? Po, unë kam qenë në aftësim profesional nga trauma kirurgjike në Arizonë, Tucson, tek profesor Rifat Latifi. Nga shteti i Kosovës jo, asgjë nuk trajnime jo. Tash kemi një bursë nga qeveria e Luksemburgut për flas për Prizrenin, do shkojmë në trajnim në Ankara për RCP, trajnime të tjera jo. Desha tam kështu, kolegji i kirurgëve të Kosovës është një shoqat mjaft energjike dhe puna nuk ka fillu me kongres, e mbaron me kongres, puna e në bashdon për një kongres, kongres tjetër, në këtë periudhë kohore mes dy kongresve, ne do të punojmë, do të fillojmë me ligjëratat, fakt kemi fillu me ligjërata, edhe me workshope, edhe në programit tonë është që në të armën e afërt të dërgojmë edhe mjekë për trajnime. Ne kemi nevoj për trajnime, kemi nevoj për kolegë. Edukim të vazhdueshëm, absolutisht. Edukim të vazhdueshëm profesional. Ne kemi shumë mjekë të Kosovës shqiptarë që janë jashtë një të shkëlqyeshëm, mjafton veç ata të vinë tek ne dhe na transmetojnë atë dinin. Shembull konkret kemi profesor Rifatin, e shumë profesorë të tjerë që janë jashtë, shumë specialistë të rinj që janë jashtë, ata janë kosovarë, janë shqiptarë. Janë mezi presin që të vinë Kosovë, të japin kontributin. Shpesh në fakt u mbyllën dyert. Ata, unë e di edhe raste konkrete që na kanë treguar edhe vetë ata që kanë shprehë dëshirën që ndonjëherë, ndonjë ditë të caktuar gjatë muajit për shembull, këta që janë në Evropë që kanë mundësinë të vinë edhe të kryejnë intervenime që ndoshta kolegët e tyre kanë më pak përvojë, mirë, po shpesh u janë përplasur dyert, si më thonë ose janë injoruar nga institucionet e Kosovës, që është fatkeqësi po që ka ndodhur. Doktor, ja, absolutisht, po do duhet të mos diskutojë bile. Unë jam shumë a interesum që ne mësë marrë me bo operacionet. Po ne marrë me prudit të rinin, me i përgadit koha dhe tjera. Si sa që dhe ma parë, Kosova ka kërë shkëllqyshem. Edhe diçka të ju thamë edhe publikut edhe të më gjithve. Në kirurgji, operacionet që është janë me letë që kirurgët bojnë. Me letë. Se ne jemi të përgaditën. Të kishku në specializim, këtë kry, je i përgatit, në dirë me bo. Po ato që i përshkrujt i doktor Shala, bisera me familjen, bështërësit rrugës, bështërësit gjithë që ka rrëth vetit, se kërë kërë shumë letë, kërë jenë salë, ti më të smutit, një këtë që ka du të me pas, ti o e dinë me bo operacionën, nësë dinë me bo operacionën, nësë dinë është letë, nësë dinë nuk hynë me bo. Neve në duhet me regullu infrastrukturën kirurgjike, infrastrukturën mjekësore, por nuk mund të harrojmë se kirurgjia edhe mjekësia së mund me qenë mbi zhvillimet shtetënore të një vendi. Êshtë pjesë që t'i vend, në ena pjesë që saj kopertine shtetënore. Pra ndaj, qështë shteti, është edhe kirurgjia, kur ta shteti është ka zhvillohet, ka ndryhohet, une, ju që e një këtu nuk ishin ndryshimet. Hajde, këzona pak, doktor. Une që 20 vjetë, prej luftë, këmorë, gjithë dhe para luftës, po, vi shumë shpesh. Po, sërë, po, vi po shodhë diqka ma të mirë, po shodhë diqka ma të bukë. Hajde, se e rrëdhe që po të mirë. E po është spitalin e fëmive. Që ke pozitiv, doktor, kështë të spitalin e fëmive, që ka mu hapë, që është edhe në shtetet e bashkumet Amerikës, me pasë spitalin shumë gëzu. A dinë se është pak problem kjo pjesa, ndoshta tinglon si pesimizm, por mirëmbajtja pastaj lë për të dëshiruar të ne, sepse ka ndodhë investime, janë riparu spitalit, por që nuk ka pas kontinuitet. Unë jam shumë i bindën. Shpresoj. Se kirurgët e fëmijëve
klinikës pediatrike të Kosovës. Kanë me bo gjithka që ajë spital më rritë si shpijet të tyne. Edhe ma mire në alë. Êshtë pa isu me teknologjinë e fundit, në fakt edhe ishte ishte një qka shumë e rritun. Ne vetë rajtë nga duhet me përkandit kuadrat, me pas kuadrat. Ashtë është mrekullia të. Sa bukur. Gjona tina tila ka prap plët ka në Kosovë. Ka në shumë segmente. Po në fakt, për me dalë të kongresi, edhe kongresi është një arritur, apo jo? Kjo kolegjumi si organizim, po edhe kongresi si pjesë e këti kolegjumi. Absolutisht, absolutisht. Se imi ndërvendet e rola në këtë pjesë të Evropës, që e kemi një diska të tila, po jo? Absolutisht, ne kolegji kirurgëve të Kosovës është i vetmi në shtetën lindore edhe në Balkanike. Kolegjet, si kolegjë, është i shtetet e bashkumet Amerikës, Anglia ka kryu në vitin 1504, në shtetet e bashkumet 1913, kështë që kemi do vjetë mi rritë, po ne kemi adaptu modelin e kirurgëve të organizimit kirurgëve të shtetet e bashkumet Amerikës, bendimin e tyne edhe në mbrami kemi pranu vetë antarë në derit kolegjet të kirurgëve të Kosovës. Shumisa për tjene kanë qenë nga shtetet e bashkumëre të Amerikës, një ka qenë prej Argentine, një nga Greqia edhe një nga Austria. Dhe më thonë, ne po bojmë qka tjertë e kanë trasu këtë rrugë, është e dim qka dhe më thonë, e dim që me bo, edhe vetash veç me përkushtimin e gjithë kirurgëve këtu, do të vazhdojmë 100%. Unë i thashe prom, unë jo me interesu me ditë kush ka me shkru libër 100 vjetë e parat kolegjet kirurgëve të Kosovës. Pas një që vjetër? Absolutisht, se kjo më nalë, kjo nuk ndalët. Kjo nuk gjbohat. Kjo është idea, me pas më një. Kjo nuk gjbohat. Ves me shku të u avancu, po. Pse s'kena me pas lemza gjatë zhvillimit. Kena me pas, naturisht. Kena me pas, kena me bo gabime. Kena me mësu për gabimeve. Qësh me bo dalimin tani, doktor? Kur s'ka gabime? Qësh me bo dalimin, kur cilë është tjesa me? E për prandaj. Se edhim që kemi bisedu dhe dje për kongresin më gjatë, po e kemi shumë qka për të bisedu, kemi pandemini, kemi gjona tjera që... Jo, kemi ko, kemi ko. E kemi ko? Po, po, kemi. Mirë, flasë pak pra për pandemin, si është menagju pandemija në Kosovë edhe një dalim dështëta me shtetë dhe bashkurat e Amerikës. Se edhim që ka qenë një smungjere, një diqka shumë e panjur për gjithë. Unë e nërë funit, kërë këmë qenë qëtë studion, në qëtë venë ullën, ka qenë sa filloj pandemija, halja së shpal pandemi, po sa filloj Covid-i. Edhe shtetet e bashkumet Amerikës, edhe Kosova, edhe venën tjera në botës, e kanë menagju me mundësit që e kanë pasë. Nëse nuk ke infrastrukturë të përgaditën për rastet tila, ti you make things on a fly, ti kryon gjonat rrugës. Prandaj, unë menaj se Kosova e ka menagju, ashtu si s'ka mujt, edhe Amerika ka zbulu e ka majt, ashtu si s'ka mujt, ne kemi pas vdekjet shumë të mlaja në New York, në qytetin më të zhvillu më bot, ka pas vdekjet më të mlaja. Kështu që ne është letë, kur je jashtë lojës, unë kom qenë fakultetu, dhe shumë është letë me qenë tonën Fadil Vokri. Me lujtë futbol. E vërtet shumë. Po ti nuk, kur ti s'ke qenë dilën në stadion. E ta është na, s'pujna mu bu Fadil Vokra, me gjithë respektin, po thëmë, për shkak se nështë ta ka mujtë ndryshe. Natërështë ta ka mujtë ndryshe. Po ata që kanë qenë në fush bëtej, kanë luftu me mjetët që kanë pasë, me dijen që kanë pasë, edhe me njërin që kanë mëjtë një po. Shumë interesantë edhe qasja. Jo, në fakte, po du me ju pyto dhe diska tjetër, se ka pas të azëm edhe në Kosovë edhe gjithande, edhe në Amerikë, jemi sigur, ka pas njerë që nuk besojnë vaksinë, që shpërndojnë teori konspirative, po shumë e qudishme kur ka mjek që nuk besojnë edhe mandej edhe promovojnë në rastet të caktuar edhe këtë mos vaksinimin. Qa, si me thonë, qa ju thoni ju atyri mjekve? Qa me doni ju për ata mjek? Unë i respektu e menimin e së cilit. A, po, është gabim mjerë zakonisht i madhë. Edhe profesional? Nëse ne nuk e morëm vaksinën. Nuk kemi drejt me infektu tjertë, nuk kemi drejt me riziku tjertë. Prandaj, unë ju këshalu gjithve që të vaksinohon. Po, mësë kishtë vaksina në Kosovë, na ishëm dojnë rrugë. Po, dojmë vaksina. Ta që ka nërë vaksinat, aman, mërëni. Kemi dushime tjera, po. Po. Unë i ku marë dyjet, edhe nëse më dhonë nesër atë booster... Të tretën? Tretën në kom e marë publikisht në dashë, po vi qëtu për marë. Okej,
Okej, na tani rënditemi mbas jush. Me shumë knaci, edhe na jemi aty. Doktor, po në fakt për me unuar pak edhe te kongresi me që jeni edhe sekretar në fakt jeni i kolegjit dhe kolegji kishte shumë ambicie apo jo? Shumë ambicie për para edhe me organizuar gjëra të mira për kolegët këtu me sjell profesionist nga jashtë. Sa janë reale këtu? Sa, si më thon, jeni sigurisht të bindur që keni me pas vështirësi rrugës apo jo? Po, nuk besoj që ja keni nisë kësaj punë me u dorëzu. Ne për fat e kem profesor Rifatin. Veç një gjë t'ju tregoj një moment, ne në çdo javë kemi majtë tubimet në rrugë elektronike me Zoom. Edhe ne pritëshim momentin kur jo pandemia do t'na pengon, do t'kem pengesat shumëta. Profesori Fati në tha kështu, ne tha do t'a majmë kongresin qoftë online. Edhe aty ke një moment që ne reagum, veprum, e falendroj zëmet Ministrën e Shëndetësisë, Dr. Asim Berishën, deputetin e Parlamentit Kosovë, Dr. Agjia Abdyn, që e kam mundësu që sot kongresit të matë me numër më të matë të pjesë marzve dhe të vinë një numër i madhë mësafirëve, kongresit tjetë një kongresi mirëfrit të ashtu si do të ishte bërë në kushte jo pandemike. Kuptohet, ne i respektojmë gjitha rregullat ashtu si në ashtë rëdhru, në ashtë cek nga anë e Ministrisë së Shëndetësisë, që gjithë pjesë marrë të jenë të vaksinum. Kush më mirë se ju e dinë, cilat janë rregullat dhe si duhet të si. Ju e di dip. Ju e i dinë. Dhe me të vërtet pandemia ka qenë edhe është problem global. Ne në spital prezent, që t'japim në shembol, menagjmenti i spital prezent ka menagju për mrekulli qështjen e pandemis, po peceki edhe më pare tash për thomë pacientë, për qështë dhe pacientëve blejnë banat të shumë për familjarët e tyre të sëmutë. Blejnë banat të shumë. Dhe ju vetëm Prizren. Nëse vetëm mund shtej... Po, doktor, se i... Në tërë Kosovën është. Nëse mund shtej diska vetëm shkurimisht, për shamull, në qëtë kongres që është virtual, shumica, ne kemi ma shumë se 800 kirurg që janë të regjistru. Kemi 24 tuj ose ekspert nga jashtë edhe shqiptar që jetu e një ashtë Kosovës. Absolutisht, kena me realizu se cilin pik prej atyne 13 pikav që e ka në dhënë vetë vetës. Se nuk kena zhidhe tjetër. Nuk kem zhidhe tjetër, përndaj... Me u dërzu së zhidhe, asë njerë. Jo, jo, jo. Humbja nuk është zhidhe. Humbja nuk është e mundshme. Spuna me humbë. Pa tjetër që pa. Vetëm e një pytje të fundit, vlem për të dytë. E dim që se cili profesion e koha ato specifikat e veta dhe për së cilin na duhet pak fokus, na duhet refreskimi mendjes, e ndoshta edhe fizikisht duhet jemi ma të gatshëm për mi përbalu sfidat. Kirurët e dim që ju vynë koncentrim shumë i madhë. Qëfar bëni ju? Me qëfar mjerën i tutje për i kësaj, me qëfar sportë? Po do me marë teknika. Fokusin e juj. Hajde se pojë po ju dëgjoj. Unë personalisht, ne duhet të trajtojmë vetë vetën me kujdes që është zakonshëm. Ne kujdesim një mësë pare, që së punësh më marë me dietat, kësia, me që ka po dhjone jo shëndosha. Edhe duhet me pas kujdes me trajtu vetë vetën mirë. Ne punëm 24 orë në ditë, gjithmonë je merësh me dikon tjetër. Merë një orë me vetë vetën. Pikrisht. Në dënë me boj yoga, dënë me shku me koncentru, unë e dje në orë prejur është 2 dhe në orë 3, ju ku më thënë, të në am inkognito, së këni me mëjtë me më gjithë. Se duesh me shku me koncentru, duesh me punu, duesh me bo ushtrime. Pikrisht. Absolutisht. Edhe duesh me e mbanë freskin edhe trenore edhe trupore. Mirë, shumë mirë. Një e falenderojmë shumë që ishte knatësi i pisitojmë bashkë. Falenderë shumë. Shumë sidomos në këto pjane që i keni për të ardhme. Ju faleminderit shumë për punën që po bëni. Faleminderit shumë. Faleminderit punë barë e veç sukses e pacit.